Sali, më thuaj pak si e pret 2024, do më thënë, në ekipin e Dinamos. Është në mercato, apo? Po, pa tjetër, mendoj e kemi parë gjithë që Dinamo është në mercato. Po. Është duke kërkuar lojtarë të rinj. Po. Atmosfera është shumë e mirë, objektivat janë ato që kanë qenë, që të kapim gjithmonë ndeshjen e radhës dhe të synojmë sa më lartë. Mm-hmm. Nuk ka objektiva kështu surreal. Kërkojnë e Dinamo? Urdo? Portier. Pozicion, lojtar dhe portier. Çfarë specifikisht? Edhe portieri është lojtar, kërkojnë? Po. Nuk mendoj që po kërkojnë portier. Kërkojnë portier. Nuk do, edhe portier. Ska, është rregull. Dy portier, si Rexhepi dhe unë që jemi top. Mendoj, nga më të mirët në Shqipëri për të qenë modest. Po jeni më të mirë, ka të tjerë element. Ka të tjerë, thash nga më të mirë, nuk thash dy më të mirë. Është edhe shumë e rëndësishme nga trajneri se cili i stërvit. Domethënë është një nga më të mirët që kemi ne këtu. Profesor Bozhiqi është më i mirë, jo nga më të, sepse ka 28 vite trajner. E thash me modesti, po, edhe Bozhiqi mos i rriteni çik vetëm. Sa kohë ke që më stërvitesh nga Bozhiqi? Rreth që kur ka filluar faza e dytë, në ndeshje që bie gati 2 muaj, pak më tepër. E ndjen? Po, pa tjetër që e ndjen diferencë. Gjithë trajnerët shtërvisin, këtë unë. Dili në cross, bërni ato, gjujtje. Më tepër janë gjëra mentale specifike të portierit se sa gjëra teknike, sepse profesori... Po, profesori është me... Që? Profesori është me idenë që portierët dhe lojtarët duhet të edukohen në teknikën e tyre, në aspektet e lojë, vetëm të stërviten. Dy portierë top, Dinamo ka synim të madh të vitë. Toni, ju, nuk e di çfarë synimi dini ju, po synimi që kemi ne është vetëm ndeshja e radhës. Qofse kapim ndeshjet e radhës, atëherë kapim synimet larta. Se s'keni synim me finalin. Me sa di unë, kemi vetëm ndeshjet e radhës synime. Pra ndonjë objektiv specifik? Për më tepër mund të ftoni ndonjë drejtor. Kjo kupat e Europës nuk janë me sa di unë objektivi i Dinamos? Objektivi jonë është të premten ndeshja me Tiranën ta fitojmë. Kanë ndryshim stafi aty, prandaj ai thotë shumë bukur. Ai thotë me diplomaci atë, sa e di shumë mirë.